Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, para se të shkonin në WC, thuani Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith. O Zoti madh, kërkoj strehim të mbrosh nga shejtanët meshkuj dhe femra, të cilët vendbanimin e tyre e kanë në banjo. Para ta nga sunneti pejgamberit Allahut, para se me inë WC me thonë bismillah. Ka ona ditë pejgamberit Allahut, pse me thonë bismillah? Ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur thoje besimtari bismillah para se me hinë në WC apo para se me ndru teshët, ai i shlohen perdet në katër anë, shlohen perdet në katër anë dhe mbulohet nga siri i gjinëve dhe nga siri i shejtanëve.